Për të rikthyer pak pyetjes me të cilën kolegja e Jovizmitrua nisi këtë konferencë, ndryshimet e sotme në kodin penal. Për këto ndryshime nuk është ndjekur rruga ligjore, pra këto ndryshime janë miratuar me procedurë të përshpejtuar dhe jo siç e kërkon Kushtetuta. Sipas Kushtetutës, ndryshimet në kodin penal nuk mund të bëhen me procedurë të përshpejtuar. Ju thatë që nuk jeni dakord me disa nga këto ndryshime, por a do të ndjek Partia Demokratike një rrugë ligjore për të kundërshtuar këto ndryshime të bëra sot? Nuk ka rrugë ligjore, Renato. Shteti ka qenë kolaps kushtetues para se të fillonte kriza e pandemisë. Kushdo që pretendon që jemi situatë ligjore dhe kushtetuese, gënjen ose është i paditur. Vendi është pa gjykatë kushtetuese, vendi është me një parlament ilegjitim. Tani që kemi dhe një tërheqje të paralajmëruar nga Gjermania, nga kundër akuza e kryeministit për gazetën Bild, dimë dhe shkaqet pse kemi ardhur këtu, por ky diskutim nuk i takon ditës sotme, i takon kur të ketë përfunduar kjo situatë emergjence. Ndërsa sa i përket masave të propozuara, po ju them edhe një herë, është fare thjesht. Në qoftë se kjo shikohet si një luftë kundër njerëzve, atëherë jemi në një situatë me të vërtet kritike dhe të pafalshme. Prandaj thirrja ime është që qeveria të heqë menjëherë dorë spari nga mungesa e planit dhe strategjisë dhe e dyta të luftojë virusin dhe jo njerëzit. Problemi është virusi dhe pasojat që sjell virusi dhe jo njerëzit. Dhe kjo duhet reflektohet në çdo përqasje, duke përfshirë edhe përqasjet që ndiqen sa i përket masave shtrënguese, qofshin këto ndryshime ligjore apo çfarëdo ndryshimi tjetër.